Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Kosova shtyn me 48 orë gjoba ndaj drejtuesve të mjeteve që nuk kanë zbatuar ndryshimin e targave. Kryeministri Albin Kurti pranoi kërkesën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për shtyrjen e zbatimit të vendimit. Falenderoi ambasadorin Hovenier për përkushtimin dhe angazhimin e tij. E pranoi kërkesën për shtyrje prej 48 orësh për vendosjen e gjobave për targat e palishme. Jam i lumtur që do të punoj me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian për të gjetur një zgjidhje gjatë 2 ditëve të ardhshme, ka shkruar Kurti në Twitter. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Jeffrey Hovenier, i kërkoi qeverisë së Kosovës që të shtyjë masën e gjobave në mënyrë që të gjendet një zgjidhje për këtë çështjen e targave. Hovenier tha se këtë kërkesë ja ka bërë qeverisë për të lejuar SHBA-s dhe Bashkimit Evropian që të angazhojnë palër për gjetur një zgjidhje. Shtetet e Bashkuara janë të shqetësuara se liderët e Kosovës dhe Serbisë nuk arritën të gjejnë një marrëveshje për zgjidhjen e krizës aktuale në Kosovë, u shpreh Hovenier. Pas takimit 8 orësh me presidentin serb Aleksandar Vučić, ndërmjetësuar nga shefi Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri, Josep Borrell, dhe emisarin e Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, kryeministri Albin Kurti tha se propozimi i BE-s si Kosova të mos shqiptoj gjoba dhe Serbia të mos lëshojë targat është i papranueshëm për të. Kurti tha se shpreson që Bashkimi Evropian do të gjejë forcën që të qëndrojë propozimit të saj për normalizimin e marrëdhënieve të Kosovës dhe Serbisë. Por natyrisht që për neve kjo nuk është e pranueshme nëse nuk shoqërohet edhe me atë për çfarë jemi ftuar, pra dakordimin që me urgjencë të angazhohemi për marrëveshje finale për normalizim të plot të marrëdhënieve, e në propozimin që na kanë sjell neve për deklaratën e përbashkët zotrit Borrell dhe Lajçak, madje ka qenë edhe afati i marsit të vitit 2023. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić takoi përfaqësuesit e serbëve nga Kosova në Beograd pas takimit që pati me kryeministin Albin Kurti në Bruksel. Vučić në Instagramin e tij ka thënë se u ka kërkuar serbëve që të jenë të kujdesshëm dhe të qetë për të ruajtur paqen dhe stabilitetin. Ne duam të mbrojmë tonat asgjë më shumë, ka thënë Vučić si shkruajnë media serbe. Merret presidenti i Serbisë tha se në bisedimet me kryeministin e Kosovës Albin Kurti për çështjen e targave nuk është arritur asnjë marrëveshje. Pas dështimit për të arritur marrëveshje në takimin tripalësh në Bruksel mes Bashkimit Evropian, Kosovës dhe Serbisë, ka reaguar dhe ministri i Brendshëm i Kosovës, Xhilar Zvecla, u ka bërë thirrje qytetarëve të jenë të qetë dhe të mos bien prej informatave të pasakta. Ai po ashtu ka thënë se populli i Kosovës nuk u ka shkaktuar të tjerëve padrejti dhe as nuk i ka mbështetur ato ndaj popujve të tjerë. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.